Ardhja në Prizren ka një simbolik të jashtëzakonshme, sepse qyteti përfaqëson vlerat e qëndrestarisë, të bashkimit dhe të bashkëpunimit, kështu shpreh presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, i cili sot i ka bërë vizitë fillimisht kryetarit të Prizrenit, Shaqir Tutaj, nën kryetarit Kujtim Gashi dhe kryesuesës së kuvendit Antigona Bityqi në shtëpinë e Bardh, ku kanë diskutuar për një të ardhme më të mirë për bashkëpunim dhe unifikim të shumë gjërave që bashkojnë dhe duke ditur për rëndësinë që ka qyteti i Prizrenit. Pas kësaj, presidenti Begaj, kryetari Tutaj, vizituan kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe vendosën buqeta lulesh pranë shtatorës së Ymer Prizrenit bashkë me Ministrin e Kulturës, Hajrulla Çeko. Është kënaqësi e madhe të jem në Prizren, në qytetin e mrekullueshëm, të një nga ngjarje më të rëndësishme të kombit shqiptar, të lidhjes Prizrenit, dhe mendoj që ardhja këtu ka një simbolik të jashtëzakonshme, sepse qyteti përfaqëson vlerat e qëndrestarisë, të bashkimit dhe të bashkëpunimit. Kështu që shpresoj që kjo ngjarje t'i bëj të dy anët e kufirit të mendojnë për vizionin dhe aspiratat që kanë pasur në atë kohë, udhëheqësit politik të asaj kohe, dhe t'i bëjmë realitet në ditët që ne po jetojmë. Shumë faleminderit për intervistën. Derisa kryetari Tutaj u shpreh mjaftëfalendërues për këtë vizitë nga presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj dhe theksoi se jo rastësisht e ka përzgjedhur qytetin e Prizrenit, kur dihet se ky qytet ka një rëndësi dhe peshë kombëtare. Privilegj është ndjenja e jashtëzakonshme presidenti i Shqipërisë po na viziton. Jo rastësisht ka ardhur në komunën e Prizrenit për shkak të peshës specifike, për shkak të traditës, po edhe për shkak të rëndësisë që ka qyteti për historinë kombëtare, për trashëgimin tonë që e kemi, edhe për perspektivën që gjithsesi biseduam për një tarme më të mirë, për bashkëpunim, për unifikim të shumë gjanave, të shumë vlerave që neve na bashkojnë, dhe jam i sigurt që në këtë drejtim do të lëvizim dhe do të jemi të suksesshëm. Përgjegjësi kompleksit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, Parem Kosova, e njoftoi presidentin Begaj për funksionimin e këtij kompleksi dhe për pasurimin e këtij muzeu me eksponante të reja. Shpresojmë të ardhmen muzeun ta pasurojmë edhe me eksponate të reja dhe jemi në pritje për shtetit shqiptar dhe shtetit Kosovës që muzeu të pavarësohet, të avancohet në muze kombëtar edhe të jetë mbi këqyrje edhe të qeverisë së Republikës së Shqipërisë edhe mbi këqyrje të Republikës së Kosovës. Shpresojmë që projektet e përbashkëta këte do të arrini gjatë mandatit të juaj ministrit edhe gjithë personarëve tjerë. Ndryshe, presidenti Begaj që nga dje ishte në Kosovë, ku ka takuar presidentin Osmani, kryeministrin Kurti dhe kryetarët e partive politike në Kosovë.